Një faqe e specializuar izraelite që I referohet burimeve të inteligjencës e quajtur Depka File shkruan se Serbia po përgatitet për luftë në Kosovë dhe kjo do të jetë lufta e parë e administratës së re Trump. Dy ushtri janë gati për betejë, 60.000 trupa serbe dhe vetëm 6.000 trupa të forcës së sigurisë së Kosovës, përfshirë në këtë numër edhe rezervat, shkruan faqja e internetit, që citon edhe presidentin serb Tomislav Nikolić, I cili tha se nëse serbët do të vriten, do ta dërgojmë ushtrinë në Kosovë. Depka shkruan se në Ballkan ka pasur luftra të tmerrshme, por që mendimin amerikan dhe mbështetjen për vendet muslimane është mundësuar një stabilitet I përkohshëm. Kjo politikë mbështetje për Kosovën nga Amerika ka vazhduar nga presidenti Bill Clinton e deri tek Barack Obama, por duket se kjo epokë ka përfunduar me trenin serb të nisur për Kosovë, shkruan Depka. Sipas kësaj faqe interneti, treni serb do të provojë të futet përsëri në Kosovë, tani pas inaugurimit të Donald Trump. Grupi investigativ pretendon se nëse treni sulmohet nga policia e Kosovës, atëherë ushtria serbe do të ndërhyjë, por ajo është gati për të marshuar pas trenit, edhe nëse nuk do të ketë një ndërhyrje të autoriteteve kosovare.